Ne duhet ta kuptojmë që jemi një kombi vogël, jemi popull i vogël, kemi shtetet vogla dhe përballë përplasjes së interesave të mëdha, duhet të gjejmë vendin, pozicionin, kohën, momentin që sa të jetë mundur të përfitojmë nga këto situata. Dhe nëse do të mendojmë kështu, do të vlerësojmë në radhë të parë mbrojtjen e interesave kryesore kombëtare tona. Do të isha shumë i lumtur nëse për shembull funksionarët në Republikën e Shqipërisë, në Republikën e Kosovës, apo dhe ata që po shkaktojnë dhe krizë aftësie në Republikën e Makedonisë veriut, do të njihnin mirë interesat shtetërore dhe kombëtare. Dhe do të ishin të orientuar me vizion që në këtë përplasje të madhe geopolitike, çfarë mund të përfitojmë ne shqiptarët. Po shikoni nderuar, kur koha është e vërtetë në Prishtinë, në Tiranë bie shi. Patjetër. Dhe e kundërta. Në të njëjtën kohë që Kosova po merret me një presion, është ndodhet përballë një presioni shumë të madh, edhe të brendshëm dhe të jashtëm, duke i vënë tavolin asociacionin apo Zajednicën, në Tiranë bëhet luftë për pushtet. Dhe nuk e kanë vendin fare se duhet të bëhet. Maldezin, Maqedoni. Sigurisht. Nuk e kanë fare vëmendje se duhet mbështetur Kosova, qeveria, institucionet e Prishtinës për të qenë të gjithë shqiptarët bashkë atje ku është problemi më delikat dhe më madhor. Atëherë pse nuk ndodh kjo? Pra, ja ku dalim prapë tek elementet e luftës hibride. Të jemi të përçarë, jo unik në qëndrime. Unë i dëgjova dhe të dy dhe i respektoj mendimet e bashkëbizatuesve në këtë panel, por dua të them që jemi pak më të kujdesshëm kur flasim për interesat kombëtare dhe për interesat shtetërore. Ti lëm më njan ato. Për shembull, në një moment caktuar un kam bërë një lëvizje politike, kam qenë në takim drejt për së drejti, kokë në kokë me zotin Haradinaj, nuk kam se ta fshe, sepse është bërë publike, dy orë sa çfarë biseduam. Një lëvizje politike që duhet reflektonte tek Albin Kurti. Pra, për të marrë vesh për probleme qendrore, kryesore, për mos të marrë me probleme, jo po u shtua 100 euro, jo po u bë kjo, do qeverisje në momenti që... Aradina në konsultat me Kurti ndoli nga takimi, jo? Dhe ta sjellë në vëmendje. Sigurisht, i kam ndjekur dhe kam parë që nuk ka pasur reagim nga krau tjetër. Ne kemi pasur... Dhe kam bështetur planin franko-gjerman. Dhe kemi quar vërtet këshilla, opinione, qëndrime, analiza, edhe me njerës të tjerë që të shkojnë atje ku mund të ndihmojnë sa do pak, që të jenë njerëzit të orientuar, se një mendje është një mendje. Pra, kur veprohet në unitet mendimi dhe qëndrimi, atëre dhe faktori ndërkombëtar nuk ka se çfarë thot. Po kur opozita në Kosovë godet qeverisjen për shkak që politiket brëshme, por dhe të jashtme, kjo nuk tregon, do thënë, një qëndrim të situash të menduar mirë, një qëndrim me frym patriotike dhe adetare, pa nacionalizëm brënda, nuk po flasë për nacionalizëm. Pra, kjo do të ishte në të mirën e gjithë qeveritarve, të gjithë politikanve, deputet dhe që kanë përgjegjësi, se kanë mandatin e popullit. Pra tjene. Dhe kjo, do thënë, kjo mendim nuk është vetëm për Prishtinën, nuk është vetëm Tiranë dhe për Shkupin, edhe për Malin e Zi. Pra atje ku janë interesat e shqiptarve. Duke e parë në këtë këndvështrim, mendoj që nga këto përplasje geopolitike duhet të gjejmë vendin ton, ku janë hapësirat, pra dhe të krijojmë unitet brenda. Dhe të mos pësojmë akoma më shumë.